Në orët e mbrëmjes, lideri mazhorancës Sali Berisha ka prezantuar kandidatët për deputet në Librazhë, ku në listë gjendet edhe ish kryetari PD-s Eduard Selami, i rikthyer në jeton politike pas një emigrimi të gjatë në SBA. Edhe në këtë takim nuk munguan akuzat e Berishës ndaj rivalit politik, i cili tha se Rama është i lodhur nga nervat dhe nuk e sheh me sy realist të vendin. Në një bisedë me qytetarët e Tiranës, do thoshte atyre te ka adresoj për mua, se po ti të kërkosh punë, të thot rrugë, se po ti kërkosh shkollë, të thot rrugë. I dhëruar zotrin, i ke nervat e lodhur, dhe i ke të lodhur shumë nga rrugë të cilat ti ecën. Tani që ne deklaruaj se do bëjmë gjithçka për vizat, për liberalizimin e vizave në shtetet bashkuara. Tje deklaroj se të gjithë do shkojnë në Amerikë. Jo, zotri, do shkojnë për vizit, do të bëjnë Shqiprinë Amerikë. Më herët gjatë ditës Berisha drejtoi mbledhjen e qeverisë ku sulmoi Ramën, këtë radh për punën e bërë gjatë kohës që drejton të bashkinë e kryeqytetit. Kryeministri nënvizoi se gjatë viteve që drejtoi bashkinë, Rama nuk rregulloi 250 km rrugë, ndërkohë që sipas tij bashkëpunimi me Lulzimbashën po çel një epokë të re për kryeqytetin. Përcaktohet autoriteti kontraktues për zbatimin e projektit të bulevardit verior të Tiranës, të transferimit të stacionit të trenit, të ndërtimit të terminalit të trenit dhe pasagjerve në Tiranë. Dhe kjo është një datë e shënuar në historinë e kryeqytetit të vendit. Gjatë ditës Berisha zhvilloi dhe një bashkëbisedim me fermerët në Elbasan.